Ushtrimi 9 në faqen 18. Gjeni prerjen e bashkësive A dhe B, ku bashkësia është e barabartë me x-et nga bashkësia e numrave natyror, të tillë që x-i është më i madh se 1 dhe më i vogël se 15. Ndërsa bashkësia B është e barabartë me x-et nga bashkësia e numrave natyror, të tillë që x-i është numër çift. Pra këto janë dhënë bashkësit tek pika A e ushtrimit. Duhet të gjejmë prerjen e këtyre dy bashkësive. Atëherë, gjejmë fillimisht prerjen me përshkrim, ashtu si janë dhënë dhe bashkësia A dhe bashkësia B, dhe pastaj përcaktojmë të gjithë elementet e bashkësisë, pra ta japim atë me emër t'i. Shohim që mjedisi tek të dyja bashkësit është bashkësia e numrave natyror. Kështu që dhe tek prerja do kemi x-et nga bashkësia e numrave natyror, të tillë që për elementet e prerjes, pra do jenë të gjithë elementet e përbashkët të dy bashkësive. Atëherë për këta element do plotësohen të dyja kushtet njëkohësisht. Pra, të dyja vetit karakteristike të bashkësive. Do me thënë që numri x njëkohësisht duhet jetë më i madh se 1 dhe më i vogël se 15, por duhet jetë dhe çift. Atëherë ne përcaktojmë lehtësisht të gjithë numrat më të mëdhenj se 1 dhe më të vegjël se 15 dhe që janë çift. Atëherë numrat do ishin 2-shi, 4-a, 6-a, 8-a, 10-a, 12-a dhe 14-a. Pra kjo do të ishte bashkësia A prerë B. Pika B e ushtrimit. Bashkësia A jepet e barabartë me x-et nga bashkësia e numrave natyror, të tillë që x-i është pjestues i 36-ës. Ndërsa bashkësia B është bashkësia e x-eve nga numrat natyror, të tillë që x-i është pjestues i 48-ës. Atëherë të gjejmë prerjen e tyre. Me qënë se x-i është numër natyror dhe pjestues i 36-ës, bashkësit A dhe B në mund t'i japim me emër t'i. Pra të gjejmë të gjithë pjestuesat e 36-ës dhe të 48-ës. Marrim në fillim bashkësin A. Pjestuesit e 36-ës janë 1-shi, 2-shi, 3-shi, 4-a, 6-a, 9-a, 12-a dhe vetë, më falni, kemi dhe 18-ën dhe 36-ën. Ndërsa bashkësia B do të ketë elementët, pra të gjithë pjestuesat e 48-ës, që janë 1-shi, 2-shi, më pas kemi 3-shi, sepse 28 pjestim për 3 bëjnë 16, kemi 4-ën, më pas pastaj kemi 12-ën, kemi 6-ën dhe 8-ën, sepse prodhimi 6 her 8 jep 28, kemi 24-ën dhe elementi fundit është 28-a. Atëherë bashkësia A prerë B, që do përmbajë të gjithë elementet e përbashkët të tyre, do të jetë bashkësia 1, 2, 3, 4, 6-a gjithashtu është elementi përbashkët, 12-a është element i përbashkët dhe me 12-ën pra mbyllet bashkësia. Atëherë themi që bashkësia A prerë B përmban 6 elementet përkatës. Shohim pikën C. Bashkësia A
është bashkësia e x-eve nga numrat natyror, të tillë që x-i është numër çift. Ndërsa b është bashkësia e x-eve nga n-ja, të tillë që x-i është numër i thjeshtë. Të gjejmë bashkësinë A prerë B. E japim fillimisht atë me përshkrim, atëherë do kemi x-et nga bashkësia e numrave natyror dhe duhet të plotësohen njëkohësisht të dy kushtet, pra x-i të jetë numër çift dhe i thjeshtë. Japim kuptimin e numrit të thjeshtë. Një numër x është i thjeshtë në qoftë se ai ka pjestues vetëm njëshin dhe veten e vet. Numri i thjesht më i vogël është numri 2. Njëshi nuk quhet numër i thjesht. Atëherë dyshi ka pjestues vetëm njëshin dhe dyshin. Treshi gjithashtu ka pjestues njëshin dhe treshin. Katra ka pjestues njëshin, dyshin dhe katrën. Pra katra nuk është numër i thjesht. Pesa ka pjestues njëshin dhe pesën, pra është numër i thjeshtë, dhe kështu me radhë. Në qoftë se do vinim re, numrat çift përveç numrit 2 janë të gjithë jo të thjeshtë, sepse si numri 4, 6, 8 dhe me radhë, të gjithë kanë pjestues numrin 2 përveç njëshit dhe vetes vetë. Prandaj, numri i thjeshtë, që është një kohësisht dhe çift, i vetëm është numri 2, që është dhe numri i thjesht më i vogël.